Aksidentet rrugore dhe dhuna në familje nuk kanë të ndalur pavarësisht ashpërsimit të politikave penale të ndërmarra vitet e fundit. Vetëm në 24 ditët e para të muajit gusht në të gjithë vendin, janë shënuar 144 aksidente rrugore ku kanë humbur jetën 17 persona. Ndërsa mesatarisht në kryeqytet, 3 gradë çdo ditë i drejtohen policisë për të denoncuar dhunën. Kjo dukuri vihet në duke dhe nga avokatët, të cilët thonë se këto dy vepra kanë qenë më të gjykuara gjatë kësaj periudhe. Gjithë veprat penale më të shpeshta kanë qenë dhuna në familje. Dhe këto rastet që janë me drejtimin e mjetit në mënyrë të parregull. Po në përgjithësi masat e sigurisë janë dhënë konform ligjit. Dhuna në çift e përsëritur është shqetësimi kryesor. Më të shpeshta janë rastet në çift, me thënë drejtë. Ndërsa ka dhe raste të tjera që këto janë më të ralla, për shembull midis prindërve ose edhe midis për shumë fëmijës dhe prindit ose prindit dhe ndaj fëmijës. Në shumicën e rasteve, personat që kanë kryer aksidente në gjendje të derë apo dhe kanë ushtruar dhunë janë lënë në masa arrest me burg. Dënimi ndaj tyre me ndryshimet ligjore shkon deri në 5 vite.